I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ndodhet nga dita e djeshme në Prishtinë për një vizitë treditore. Gjatë ditës së djeshme është takuar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Lajçak dhe Kurti kanë diskutuar për procesin e dialogut dhe marrëveshjen e arritur me Serbinë për energjinë në komunat veriore të vendit. Lajçak do të qëndrojë në Kosovë deri me datë 29 qershor, ku do takohet me drejtuesit e opozitës dhe përfaqësues të komunitetit ndërkombëtar. Por për më shumë detaje rreth kësaj vizite, diskutimet që janë bërë deri në këto momente kur po flasim, ndërkohë që vizita e Lajçak do të vijojë edhe në orët në vim deri ditën e nesërme, do të jemi me gazetarin ton Kosovë Gjoce. Kosovë, përshëndetje. Përshëndetje, Smeralda. Cilat kanë qenë takimet e fundit të bëra nga zoti Lajçak dhe nëse është kuptuar qëllimi i kësaj vizite në Kosovë? Po, Esmeralda, si që potencuat edhe jo, a i dje ka pas një takim me zotin Kurti, ku sigurisht tim diskutimi ka qenë çështja dialogut, e cia përpara në këtë çështje, e po ashtu edhe ajo që farë është arritur me energjinë, marrëveshjen për energjinë. Ndërko, ka qenë edhe çështja e personet të pagjetur, që është botim, po thëmë, në mbrëmjën e djeshme, kur zoti Lajçak ka qenë pjesë e një organizimi ku është shfaqur një dokumentar i realizuar rreth kësaj çështje, Qirin dhe Uj, ku i është dedikuar personat vazhjetë, me që rast taj e ka thënë në gjatë ati asaj ngjarje, ka thënë se kjo çështje është shumë e rëndësishme dhe kanë prioritet që sa më shpejt gjinë e gjithje, me që rast edhe gjatë vizitës që i ka bërë e muzeut ku janë të ekspozuara gjësëndet të fëmijëve të vrarë gjatë luftës, ai ka thënë se janë goxha afër për gjetur një zgjidhje për të arritur deri te nënshkrimi i marrëveshjes. Megjithatë, kjo mbetet e shihet nëse do të sjellë një përfundim. Ndërkohë, sot ai ka vazhduar me takimet që pak a shumë kanë qenë të paralajmëruara në agjendë, edhe pse nuk është se kanë qenë shumë të shpërndara për media. Ai në mëngjes është takuar me liderin e PDK-s, zoti Mimli Krasniqi, ku sigurisht temë kryesore ka qenë dialogu dhe informimi që ai ka bërë në këtë rast zotit Krasniqi, po edhe liderve tjerë opozitarë që i ka takuar dhe do t'i takoj gjatë ditës si zotin Abdigjiko dhe zotin Haradinaj. Normalisht edhe në postimin që ka bërë zoti Krasniqi, ka thënë se nga zoti Lajça ka marrë informacione për atë se çfarë ka ndodhë dhe çfarë po ndodhë me dialogun dhe çfarë janë hapat që pritet të ndërmiren të shetutje. E po ashtu është folur edhe sa i përket asaj pëthem qëndrimit që ka jo vetëm PDK-ja, po në përgjithësi komplet opozita, që ky proces duhet të përfundoj me njohje reciproke dhe të ketë një marrëveshje gjithë përfshirëse. Me që rast, po ashtu opozita edhe në këto takime kanë rikonfirmuar pëthem mbështetjen që ato kanë për procesin e dialogut. Sigurisht në këto takime, zotë i Lajçak, mund të këtë diskutuar edhe me opozinë sa i përket marrëveshjes për energjinë, marrë parasysh që pakte në seancën kur u diskutua kjo çështje pas arritjes e marrëveshjes, ka pas kundërshtime nga ana e opozitës, jo për faktin që nuk e mbështesin ndoshta marrëveshjen si marrëveshje, marrë parasysh se në të njëjtën kanë qenë po këto parti që kanë arritur edhe në 2013 e në 2015, por ndoshta më shumë ka qenë një lloj kundërshtimi për atë se cilët kanë qenë qëndrimet e zotit Kurti atëherë dhe tash. Me gjithatë e rëndësishme është që ajo marrëveshje është arritur dhe si që ka potencuar edhe zotit Kurti në njoftimin e ti pas takimin e Lajçak, pas 20 vite në veri do të ketë regullë saj për këtë çështjes e energjisë dhe pagesës dhe distribuimet e saj. Ndërko, pas ditës si që kemi marrë vesh, zotit Lajçak do të vizitoj Prizrenin. Ndërko, nesër pritet për një numër të caktuar të medjave, në mesin e tyre edhe Euronews Albania, do t'jenë pjesë e konferences për shtyp që ai do t'japë në fund të vizitës, me që rast, si pas asaj që farë është thënë edhe në agendën e parë, që është dërgu nga zyra BES, duket se nesër më njësë ai mund të vizitoj edhe veriun, me gjithat kjo mbetet të shijet nëse do t'jetë e hapur më media, por është thënë se ai do të shkojë në veri dhe pastaj do ta mbyll vizitën e dy ditore në Kosovë me një konferencë për media.